Nisi aty ku e la, pas ndërkohë që qëndronte në shtëpi, mund ti justifikojmë apo mund ti pranojmë gjuhën e ashpër dhe retorikën me sulme ndaj drejtësisë, por me daljen në liri, por gjithsesi me vazhdimin e procesit, sepse llogaritë e Berishës me drejtësinë nuk janë mbyllur, në një farë mënyre, kur ishte në shtëpi, ne thonim që ajo sulmon sepse ka hallin e tij personal dhe po bën luftën e tij, duke shndruar shtëpinë e tij në një bunker politik. Po. Tashmë nuk është më aty. Dhe Berisha nuk duhet të vazhdojë të njëjtën gjuhë. Berisha nuk duhet të vazhdojë të sulmoj Spakun sepse ai ka një çështje atë në gjyq. Sot Berisha është rikthyer lirisht në kryet të Partisë Demokratike dhe nuk ka më për detyrë ta shëndëroj edhe selinë e Partisë Demokratike në balkonin e shtëpisë tij për të vazhduar të sulmoj Dumanin. Tyre Berishës është dhe unë këtë prisje për me gjas Berisha nuk mund ndryshoj më, se njeriu nuk ndryshon dot 81 vjeç, që gjatë kohës së qëndrimit në shtëpi të kishte reflektuar në disa drejtime dhe sot të rikthehej jo më për të vazhduar të njëjtën gjuhë, të njëjtën retorik, të njëjtin mision, po të kthehej me objektivin se çfarë do të bëhet me Partinë Demokratike dhe me opozitën në tërësi. Nuk po e shikojmë këtë, së thash Berisha e vazhdoi aty ku e kishte lënë me të njëjtën gjuhë para kamerave në hyrje të parlamentit, me të njëjtën gjuhë në parlament, me të njëjtën gjuhë. Patyshim denoncimi është një nga mjetet me të cilën bëhet opozitë. Dhe denoncimi në Partinë Demokratike ka patur një armë shumë të fortë dhe shumë efektive për hir të vërtetës, pasi shumë njerëz nga ish drejtuesit e Partisë Socialiste janë sot në burg fal denoncimeve të opozitës, por kjo nuk mjafton. Që qytetarët votojnë kundër kësaj qeverisë për pensionin, për ilaçet, për vendin e punës, për atë që nuk ka ku shet domatet e me radhë, do duhet të shikojnë alternativën. Dhe nuk është alternativë, ai është më i keq se unë. Alternativë është, ai është i keq, por çfarë ofroj unë? Dhe oferta për qytetarët, kur shkojnë në zgjedhje, ka dy pjesë. Është oferta ekonomike, çfarë do bësh ti? Unë do qeverisë ndryshe, do heqë të taksën, do vë të taksën.